nuk po flas për parlamentet. Jo, që të kuptojmë që nuk e ka fajin sala, këtë po qëtë, unë tash do të nxjerr salën komplet pa fajshëm, me sinqeritet, është më i pa fajshëm në botë. Sepse player crew e gjem gjithë vendet e botës. Problemi është që ne në Angli, kur merr telefonin dhe ke hall, që do lidhesh me një departament ose tjetër, që përpara se të flasësh me personin, të kujdes gjuhën, në cilën flet dhe kujdes intonacionin e zërit. Te di çdo kush. Pra dhe në zyra, në qoftë se i thu, të dua shumë, çet për jashtë, më të dua. Jo ta urresh, po. Ti shpresh dashurinë, duhet ke këtë distancë ku mund ta shprehësh dashurinë, do e ke këtu, jo këtu, se del për jashtë, që dëroja për jashtë dhe sfutesh më në atë institucion. Fare. Nuk është problemi se kemi me këtë. Që shpreh dashurinë, kemi gjithë godinë e madhe. Nuk pranojnë më. Kjo është e djathtë. Ose kjo është ndërtimi i një kombi, kjo është kultura e një kombi. Kur kulturën, ku ne qajmë teatrin, ku ne qajmë shpic me qërpic, se dalin ca tani, do më thënë që ato 4 shtëpi ka gjithë Tirana normale. 5. Tjerat janë turp, tjerat duhet me i mulu me gazet. Këto thonë mos i prish, muloj me gazet, mos e shohin njerëzit. Problemi ishte që këto intelektual që bon pikrisht, të dhirët intelektual që i kështë sulmuar veri këta. Se i ka sulmuar veri këta 24, po të shofësh atë, këto i ka sulmuar veri. Më kuptova, do më vetëm luan në kumar gjithë ditën të kësali. Brava dhe kapshin e 14 vjeçare atë, vërdall. Ose i bite italianit ca prostituta gabele anë, ja u qathën e legët. Te më burtoj të në turpi botës, të në plerat e botës, po në fakt nuk kishin faj. Problemi është që nuk kishin faj, sepse anë ju vite buka. Anë ju vite buka, më s'ke pas shtatë, s'ke pas kulturë. Kjo është realiteti, më s'dum ta pranojmë. Kjo është si 1 dhe 1 që po 2. Është origjina ime, nuk është se po flas për origjinën tate. Flas për timen. Origjina jon. Origjina jon kjo ka qenë, nuk e di jam kuptova. S'ka, në momentin që ne kemi pa gjyshe me 3 palë pantallona cip me cip, edhe atë haj mutin në kulturës. Do të dali cala patjetër në këtë vit që jemi ne. Është viti i inteligencës artificiale, ne kemi sali. A kuptoni më shqiptar, a më kuptoni. Kene për panele, ato fytyra që ka, më kuptoj që nuk të lejnë as me fol, as me diskutu, i vodhën votat saliut. Ti a kuptot është i do më thonë që normalisht duhet me ligj, vidhin i votat saliut. Një nga kushtetut, do më ligjet e kushtetut, qa janë njerëz të tillë, si që ka për shumë Anglia që nuk mund të ngresh zërin, këtu duhet jetë për momentin vidhni votat saliut. Është normale, do më thëmë, po të kisha mundësi villësha unë. Pagusha për të vjedhë. Jo ma a ka kështu, dhe po morim kriminellet, sepse dhe kriminellet kam pagu për të. Këtu të rëgu që janë më përpara se vetë intelektual, do më thëmë, shisat dhirë janë intelektuale, dhe kriminelli e di thot, një gjotë të mund të futem në burg. Po salit nuk mund të bishti këtu, të se më prish investimin. Unë edhe nga burgu e kam siguru jetë në Kalemojve, am kupto sepse ai pallat që kam dortu, ajo kafe që kam dortu, ai objekt që kam dortu diku, Nixoni do vazhdoj të funksionoj për Kalemoj derisa ta gjej prokuroria ku është ku. Po nuk mund sjell tallashin unë në krye se mund dhi Shqipëria, s'kam që me bo. Am këto sepse çdo njoni ma men 2012 e 2013. Të flasësh për krim ose për drogë në Shqipëri, kur çdo lloj historie, sa do e vogël droge, që del në për kanalet tona, prandaj po them që këtu ka tek sepse nuk mund të jesh intelektual. Asun nuk mund t'jem, duhet t'jetë nga 2 breza manej që të fillojmë, sepse thot Gjermani shumë mirë, do punoj unë, do punoj fëmia im, nipi që të bëhet i Gjerman. Brezi ka të dali Gjerman. Kjo ka qenë një nga shprehjet e famshme.
sepse unë kom menin me vjedh, me bon e gjo, nipi ka men, më bëj qik më elitar, më kështu, bravo. E filluan me mafja. Eksaktësisht, se mafja në fakt e kanë fillu hebrejt, ku do në gjithë botën. Por, ajo që po them sepse panena ata kishin shkencore, vëlla. Si? E kishin shkencore. Po shkencore, jo, e kishin dhe kështu, si ta doshe ti. Biles dhe ligjet po të shohësh që janë botë të tilla sot, që për shembull favorizohet më shumë kriminali se ai janë pikërisht nga ato ndërhyrjet e vogla që janë dash me vite me i bë. Kemi këtu. Nëse e rëndësishme është që pra dhe se po të shikosh për shumë njerëzit që janë fut krimin, po të shohësh fëmijët atyre. Nuk i do asnjëri, do i çojnë të gjithë për shkolla të shtrenjta. Eksaktësisht. Dhe nuk duan të afrohen fare. Më thoshte një mik për këta banditët e mëdhenj të Fierit, të Vlorës, asnjëri prej tyre nuk i mban shumë larg. E imagjino tash që te fëmijën e vet, që të kuptohet vota ajo që them unë. Atë fëmijën e vet, që unë e di se si e kanë rrit. Unë e di se me çfarë edukata e kanë rrit. Të ketë sal kryeministër, ai më mirë vret vetën. Se thotë, jetën time unë do të çoj burgjeve, do bëj këtë, sepse kanë një plan. Fëmijët e mi do në më me kulturë, do ndërtojnë se biznese më të pastra, etj. Se kjo është pak a shumë evolim njerëzor përveç po qetë sali. Gjithë evolimi përveç saliut, që e thot ai burri huaj, është kështu. Unë do bëj krimin, unë do vras fëmija im, do e mëroj qik, do shkollohet që ta sjellin më në Terezi dhe më brenda ligjit. Edhe fëmijës quhet zotëri, ose fëmija i fëmijës quhet zotëri. Kjo është pak shumë. Dhe në Shqipëri... Si me belerët tanë, që vodhën pronat, eksaktësisht. Ke parasysh dhe tash një prit atyre shesin porë dhe thoni vim nga racë fisnike. Këtë fisnike në hiqe. Nuk krahasohet prandaj po të them që mos ma ngatrosim madhjeve tërë shpjegimin. Nipa të këtyre, ai që del që do hate muta, që do bëhet, ai do hate njerëz. A më kuptove? Ai ka shërby Gjermonit, mas Gjermonit anglisht, do më ai sy akoma. Bravo. Ai nuk hy akoma, ai nuk hy kjo e kriminalit, po të shohësh kriminalin me atë belerin që thuti janë dy gjona komplet të ndryshme nga tjetra. Kriminali është këtu, ky beleri është këtu, mos i ngatro, ta kuptojnë dhe njerëzit. Beu është këtu se ka halen 300 metra larg. Kriminali është këtu, shumë më lartë, se ka rreziku vetë në vetë, për fytyrën e vetë, dhe bo një lloj biznes me anglezin. Më falë që më që ta, sepse i duket shumë, si mund të them, kontradiktore. E zakonshme kjo që po them. Kriminali e quhet barabart dhe kriminali në anglez, dhe gjerman, dhe amerikan, dhe çatje. Jo të barabart, po thotë, jo më dhe më i zotis aty. Ky beu, ose një beu që mundin është ky thotë si mund të rrejon shqiptarët, si mund të bllokojnë ekonominë, dhe si mund të shërbejun pushtuesit radhës. Dhe problemi me këto bejlerët, po i fusim gjithë KPD-ja, është nuk i dhiet më pushtuesi. E kupto, do më thonë se çfarë nuk mos mi quaj me lek kriminalet rahat. Se kanë majt ekonominë. Dhe se Europa s'na ka fut, më fal. Europa nuk na futi, sepse çdo gjë që u zhvillu në Shqipëri për 30 vjet është për t'i bërë lapidar kriminalëve tanë. Kriminalë janë dhe ata që hikën me fëmijë, me gru, i hypën, dominikën skafeve një tjetër, në falsifikun dokumenta e bon, që hikën. Dhe ata mbajtën prindërit e tyre. Më kupton, mbajtën fëmijët e tyre, u rikthyn, i dhanë dashurin për vendin, se po të shikosh. Kapim dy aspekte. I morim gjithë ata që dalin në Londër, ke pa me datë 28-29 nëntor? Makina Lamborghini. Po çukun? Flamurin shqiptar. Po, nacionalist. Po jo, çka kanë bërë tjetër ato?
Ato kanë bërë që gjithë bota e krimit, le të themi, ose bota moderne, që ta kthejmë tash atë fjalën krim, se krim janë këta. Pra e heqim nga këto kriminalët që ta kuptojmë. Këta janë biznesmen tash. Këto janë kriminalë, këto që kemi në parlament, këto që ju kanë vjedh votat. Këta janë kriminalët. Që duan me plaçkit buxhetin e shtetit, se s'kan dot për asgjë gjë tjetër. Këta tjerët, po ti shohësh në Londër, Amerikë, ku dushti, kape ku dushti. Këto kanë bërë që vipat, ose, si më them, njerëzit më influencer të botës të bëjnë këta. E kanë bërë këta, se kanë bërë ky. Nuk e ka bërë Saliu dhe pjellat e ti. E kanë bërë këta. Kështu që këtyni e heq kapelen unë. Po jo për këto mutër. Po janë dy ndryshëm, se këto po bëhen të djathtë. Se ka një rrugtim gjithçka, çdo gjë që është ndërtu në këtë planet ka një rrugtim që ka loke njerëzit që kanë karakter. Karakter është kur i thu edhe kriminalit anglis, edhe kriminalit të Gjermanisë një tjetër, hajde luftojmë për këtë vend. Për këtë pozicion. Kurse këta janë nuk e gjetë atë jalën. është një ullum që vetëm në kombet që nuk kanë pas të djathtë, pra nuk janë kriju nga kjo forca, si që është kriju Amsterdam, si që është kriju Londra, si që është kriju Franca më vonë, Parisi e njërën tjetër, New York e këto me radhë, sepse mënyra se si këta e kryojnë, pra si është kriju Amsterdami, këto me radhë, mënyra se si këta e kryojnë, vijnë dhe rregullat e lojës. Kur pajtohesh me çdo pushtues, rregullat e lojës janë shumë thjeshta. Shif ku janë pozicionet e gjermanëve, hajde merr një lek. Pozicionet e partizanëve, hajde merr një lek. I tradhton njënin që është partizan, çoje ke gjermanët ta rjepin, e morë edhe ti një lek, rej fshatarët me një lek, lej kështu si mut me kokën gur dhe me një lek, sepse ne për drejqe dhe fene kemi drejqe. Se s'ka qenë në jerë. Gëzuar. Nuk ka qenë, pra nuk ka qenë... Edhe një pogja. Gëzuar. Nuk ka qenë... Pra nuk ka qenë jona. Pse? Nëse, për shembull, kristianizmi në Gjermani, pa marrim, sepse ata e blenë, ky është fakti, më këto, Roma madhe, i futën lekët ata, kishës tyne, e qunë nëllë, selam po, bravo, për dhe ata e blenë, i thënë, jo dhe i shërbesh Europës. Dhe i shërbej Europës, nuk ka regula loje këtu është, do t'i shërbesh Europës, e pushtun tërë Afrikën. Vap, atë Biblën do, vap me i tokën. Amerikën Latine. Amerikën Latine më radhë. Pra, bravo. Kuse ne jemi ato që në ka ardhë Biblia. Nuk ose është piktu, ose në ka ardhë Kurani. Që ta thjeshtoj, është për shumë, që grekët që na futën edhe këte ilaqin të shim mas 19-ës, me këte fenë që gjuhët jo. Ortodokse, bravo. Se po t'ishte autokefale, ishte mirë fara, më këpto, sepse, je shqiptar, je mrena kësaj feje, je kërë vej, për gjo më të buku nuk ka. T'ishe katolike, po e tëra, se dhja më këto, se kishte si plan parë shërbimin ndaj vendit. Ishte kryeve, për që ka pas figura nuk diskutohet, a më kuptove, po them, një pjesë e tyre janë komplet kompromentuar, sepse janë njerëz që do mbajnë interesat e X të Y-it. Shumica. Unë di them këtë, se po e zëm që e pati natin komunizmi me fet, jo, e ka pas Ahmet Zogu i pari. Dhe më thënë, Ahmet Zogu kishte problemet mëdhaja me kishën katolike, e cila i bëri dhe kryengritjen nduka gjinë e financume nga sërdët. Pati probleme me kishën ortodoksa dhe prandaj mbështeti autoqefalinë e saj për të zhduk. Pati
më pak probleme me individ, me muslimanët, sepse muslimanët kanë qenë më, le të themi, më tolerant, më naiv në sensin. Po gjithsesi, edhe për këtë ndihmoi edhe fakti që Ataturku në krahun tjetër I griu këta dhe nuk e përdori fen për ekspansion, kjo e ndihmoi Zogun. Megjithatë pati probleme sepse tha që nuk duhet falur siç falen muslimanët me duke u përkulur, po shqiptarit, se nxori këtë shqiptari edhe Zotit I ri në këmbë dhe e ndaloi përkuljen, hoqi feret xhen. Etja nuk I çoi deri në fund se s'kishte takat, janë vlera që unë ja kam pas Zogut shumë më vonë. Po pra, ja kam pa mbretëri shumë më vonë. Pra, sepse edhe pozicioni I Shqipërisë ishte feja ka pas probleme me shtetin shqiptar. Është masa sepse gjithmonë kanë qenë. Nuk e ka qef. Është përdori gjithmonë. Tani, bravo. Problemi është feja. Që ta kuptojmë. Feja është gjëja më e bukur për çdo njeri. Mos ik nga sala. Jo mos nuk ikë se jam këtu. Feja është gjëja më e bukur për çdo njeri. Çrgënol. Të pa fet, tash të pa fet, unë jam I fes. I gjitha veve. Se di se çfarë bën shpirti I njeriu. Më kupton? E di se çfarë bën për familjen. Të pa fet, futen më në këtyre besimeve. Dhe mbajnë interesat e X shteti, të X regjimi e njërën tjetër me radhë. Më këtu ka qenë gjithë problemi I fes, I problemit fes. Pra të pa fej, janë brenda fes, unë edhe kanë bo, këto veprime që kanë bo. Pra, e mira do ishte që të kishim fen ton. Tani që të dalim prapë kësali, është kjo, që ku të krijohet kjo kulturë kombëtare, që thash po vje pikërisht nga kjo e djatha, këto që po lajm parat, këto që është etj, sepse po ta shpjegoj më ndryshe. Për shembull, nëse ose po mundohem ta bëj më të qartë, nëse një repisti që kanë nxjerrë këngë, ti do I fusësh, do thush po ky është kështu e ky është ashtu, ai do mundohet të hudhi lek që të shkri fare. Pse se kupton që fjala godet atë. Më kuptove? Ose nëse dikush ka bërë një restorant bukur në Vlorë dhe ti filloi jo po kishte qime, jo po kishte mik, kishte ashtu, ai gjatë dresën se ku e ke, do mundohet me të fshi fare. Më kuptove? Pra, janë rregullat e lojës që vendos ai brenda atij hoteli, brenda atij biznesi. Kurse ne s'kishim rregulla loje. Këtë po shpjegoj se sa gjynaf kemi qenë ne që ka dalë ky llumë që kemi sot në parlament që pas kanë vjedh votat. Po të ishte kriju nga njerëzit që luftuan botën, siç po e luftojnë sot pas 19-s, siç po e luftojnë tani, se këta janë heroj, për mua janë heroj. Këto janë forca që po çosh Shqipërinë përpara, që po çosh Shqipërinë drejt një zgjimi kombëtar. Janë këta. As intelektuali, tani as intelektuali. Pse? Se në momentin që ti unë nuk ulem tavolinë me të se ti je pler, ke bë këtë. Venit në këtë moment ti je intelektual. Am kuptove. Ti japësh tjetrit. Më kuptove. Në një orë program, se unë mundova me paj program, më hikën truni, pa ne jam edhe kështu sot. Më kuptove. Ti japësh tjetrit 45 minuta të haj mut në program. Dhe edhe ato 15 minuta që do me fol tjetër që ti udhësh prapë sipër, kjo nuk është se po I shërbes shqiptarëve. Di statistik që brenda kësaj kohe të zgjedhjeve, brenda kësaj periudhe të zgjedhjeve, kërkesat për psikolog, statistik shqiptare, kërkesat për psikolog janë rrit 7 herë. Unë nuk e di, do ishte shumë e thjesht nga database, të kuptoshim se çfarë ilaçesh janë më nëpër farmaci brenda, që shumë e thjesht mund ta bëjnë. Dhe vetëm ky është program që të kuptohet tamam se çfarë po I bësh shqiptarëve. Mrena kësaj kohe, çfarë ilaçesh janë më nga farmacit. Shumë e thjesht duhet jetë kjo. Më kupton, dhe të kuptosh se çfarë dëmi këto plera. Shërbys të çdo okupatori, që as okupatori nuk I do sot. Nuk I do më okupatori. Më nuk ju du. Të gjenë gomistin, shkojnë qanë ke gomistin, se ai që foli, për salën, ai është gomist. Kështu quhet. Nuk e rrjet njeri vare.
Pa zero. Dhe I vazhdo thot na tha gomisti neve. Po jo mos është ky bosi që ka makinën, le gomistin. Dhe ky është I problem që dëmton shqiptar, po sa do e marrin shqiptarët, këtë unë nuk e di, sepse normalisht që ta mbyll tërë normalisht, nëse kjo do kishte ndodhur në Angli, nëse kjo do kishte ndodhur në çfarë do vendi, qoftë dhe në Poloni, biznesmen, që do jetë kjo tjetra, automatikisht brenda 24 orëve do kishin gjetë avokatët më të mirë, të fuqin për para dëm shpërblimit, për dëmet që ju sjellin biznesit tyre. Këtu në këtë moment ka lindet djathta në Shqipëri. Dhe në këtë moment rregullohet dhe saliu, dhe salira, dhe tërë llumi I pushtuesve që kanë ngel nga Turqia, Roma, gjitha ato të dhirët që kanë ngel kjo parti të shti. Ky është fakt. Dhe kush mundohet, po ta shikosh, kush deli jashtë këtij formati, të më që zgjoti moment, flet normal. Edhe unë kam pas persona që masi kanë bërë një pa e ditë vetë personi. Nuk ka ik nga ky llumi, kanë wow sa llum që kanë këta. Dhe po të shofësh, çfarë do të flas unë? Pavarësisht se sa logjikshëm ose sa e egzagjeroj me fjalë që të kuptohet thelbi, çfarë bën një që del nga PD-ja për këta? Amarildo. Nuk ja po dot as zoti. Jo, Amarildo. Neve mbajmë si tradhtarin më të madh të kombit Esat Pashtoptanin. Esati nuk kishte shans të fitote çka quhen to primaret në PD. Nuk do rrite me salën e Esatit, do t'i vitë turp. Me sinqeritet do I vitë. Jo, me sinqeritet. Pasha ka më fare. E kam bërë me veten time. Po. Esat Pasha nuk ka thënë kur që Shqipëria është llumi I llumit, se narkot të shtetit thia llumi I llumit. Bravo. Esat Pasha nuk tha kur që du me I fal një copë Shqipërie t'i premtote Greku si që I premtoi ky detin. Që tha, po fitova zgjedhjet, tha, do zbatohet ajo marrëveshja e detit. Do me thënë, asnjë Po pse vetëm atë? Është një gjë shumë, më faq se ndërpres, jo, që të ndërpres që të mbështes. Është një shorts që kam marrë unë nga një kanal tjetër, ku ka fol Dritan Goxhaj. Dritan Goxhaj. Është një djalë ndër më të mrekullueshmit, në shqiptarët më të bukur që ka, pavarësisht ku pranoj, ku s'pranoj gjë që thotë. Po është me zemër është shqiptar tamam. Dhe po shkurtoj. Beleri e ka pohuar vetë, pra ka tashti dhe prova nga vetë Beleri, pavarësisht se e ka provu një formë tjetër, që është një nga tentatorët e peshkëpis. Dhe ti e kishe në krah deri ditën e fundit. Në këtë moment, përveç se një shtet si Shqipëria, që kemi ardhur nga ajo 44, që akoma nderojmë, se ne si popull, këto 30 vjet kemi nderu çdo lloj halje të pushtuesit. Domethënë kush I ka shërby Amerikanit, ne e ka I lapidar diku. Kush I ka shërby Grekut, ja kanë vënë I lapidar me I vend. Nuk janë nda këto, siç duhet ndahet për I komp. I kom normal jo. Më kuptove. Bravo, për I komp. Sepse për shembull mos të kesh në qoftë se unë do visha të bësha kryeminist, unë të mesha kush ka qenë, si më të them, ai si quhet ai varktari që ka qu në Itali më shumë. Ai skafisti më të mirë të Vlorës do e bësha monument mund Vlorë. Ka thënë një herë ishte një taksigji në Gjirokastër, në ato që çoshin ilegalet në Greqi. I jepshin në lek politit grekën. Edhe u rastisht më ndodhën tavolinë më të, se ishte nga Dunavati, nga Gjirokastra. E I thash, që ke punuar? I thash, që punuar? Taksi.
Po çfarë? Po shoj njerëz ande më tan. Ke shuar shumë, më shumë se Ministria e Migracionit. Kam shuar vetëm unë. Eksaktësisht. Ky për shembull, ky emrin e këtij taksistit. Kemi pasur një Ministri e Migracionit dikur me. Që nuk e çoj vetëm ca veta dhe ata i çoj diku nga Katari që u kthyen të llahtarisur mbas 10 ditësh ata se ishin në kushte skandaloze. Por që ta pata fjalën për Saliun, mbasi bëra një llogari, më rezultoi që neve kemi shpallur tradhtar të papelushëm, njerëz të cilët kanë bërë shumë më pak se sa Saliu. Eksaktësisht. Për shembull, marrim antarët e regjencës, që janë jashtë masë. Bravo. Jo, u drejtova që do të ngjoj tamam. Antarët e regjencës, në çdo vend të botës, këta janë shpallur tradhtar, bashkëpunëtor me fashizmin. Janë quajtur Quisling. Eksaktësisht. Franca Petenin, heroin e luftës parë botërore, marshallin Peten, e dënoi me vdekje një herë. Pastaj e falën, pastaj nxorën nga burgu në moshë vjetër. Edhe këta, po ti shohësh, në fund të llogarive i bën një çik karshillëk Gjermanit. Do me thënë, nuk u treguan shumë të zjarrt në ndjekjen e hebrejve. Bën tentativa që ndonjë ta shpëtonin nga pushkatimi. Floririn ka qenë një punonjës i Ministrisë Jashtme, e harrova emrin. Në mes të bombave e ndoqi deri ku shkoi në Gjermani dhe atë Flori që nëse morëm kurse anglez na bën llogarinë e thanë që keni për të ma dhënë ca të tjera, thanë. Por ai e ndoqi dhe tha janë në fila në vend. Pra edhe këta nuk deklaruan kurrë që Gjermani bëri shumë mirë që na pushtojnë, që ne jemi një vend muti, të narko shtet muti, e tonë t'jesh, që këta partizanët janë fullësira, janë plera. Po, nështë e kanë thonë dhe këtë, tani, e kanë thonë dhe këtë, që ti mami ta mam, se e the shumë bukur, e di që të gjithë këta që i shërbyn nazizmit, orë që vranë dhe partizan, morë që vranë partizan, morë që torturun partizan. Në 24, po të shpjegoj dhe i herë, Shqipëria nuk ishte asgjë. E kështë morë zogu për aqë kohë dhe po mundosh me gjithë mundësin me i dhonë pak qytetërim. Më kuptove? Dhe 21 dhe në 24, se 38 dhe në 24, ka qenë amullin në gjithë botën. Pra ti se kuptoje, sepse propaganda në vetë vete është... Se kuptoje nga të shkon të botë? Bravo. Dhe thu, Gjermoni shumë sa të bukur i ka motorët, sa të bukur i ka veshjet e një tjetërën, po edhe fjalët e Gjermanëve ishin ju jeni arian, shkote ke ato serbët, dhe ju jeni arian, shkote ke ato tjetër, dhe ju arian, ti ariana. Po mëftiu i, edhe ti ariana, i mëftiu i Jeruzalemit, edhe ti arian. Në Ukrainë dhe ti arian. Po bjerë sa ushtarë të ti përdorin si përstotop. Bravo, masa ne i morën hebrejt, edhe i bon prap ariana, dhe thotë sulmoni ato të shi, rusët, që gadisin ato, nejse. Pasi e këtë helmin ti nejsen. Që tjetë aty. Pra, me sinceritet e ka mendu, nuk është mendim tani, është nga to mendime që zgjohem 3 natës, vërtet nuk i vej faj as njërit nga to, është një moment psikologik që ti nuk e di qatë zhjetë. Shiko, Amarido, edhe unë jam përpjekur të hy në psikologjin e tyre. Në vitin 24, Gjermania kishte marrë ferra uradën, po gjithsesi këta ishin njerëz që kishin studiuar në Gjermani, dhe vetëm 2 vjet përpara, Gjermani kishte marrë përpara gjithë Europën. Kishte pushtuar Francën për një javë, vuri përpara Anglinë, hyri i Rusisë i shkoi deri në Moskë. Dhe ti thua, shiko, mund të jetë një moment dobësie, po do rikthehet prapë ky. Dhe të shpëtojmë qa mund të shpëtohet nga kjo Shqipëri dhe Moskapi në një copë tjetër. Jam përpjekur të hyjë te psikologjia e tyre. Nuk më hiqet nga mendja që sepse shembulli më i bukur i tërë kësaj sa them. Një shoku i gjyshit tim ja dhanë sentencën me vdekje. Dhe i thanë thuj fjalët e fundit. Nga Shkodra. Kush? Nga Shkodra. Nga Shkodra. E do dhe shumë gjyshin, shok në ngusht. Edhe shok në ngusht mrena hallit, kur u futën mrena hallit. Nga Shkodra. Ka da sentencën me vdekje? Komunistët? Po. Komunistët do në me vdekje. I kishe shërby okupatorit. Po.
E kam parasysh. Dhe ky ka qenë themelusi i Institutit Albanologjik Shqiptar. Fjalët e fundit, i tha banda, pa i qujmë si që qujmë këta banda, i tha, në thuj fjalët e fundit, se i dënu me për shkatim. Dua të shërbej atë dheutim me dijen time. Kjo është dëshira ime e fundit. Hajde shoku. Dil nga ky krau dhe u kriju ajo që theti. Më kuptove? Këto, pra në qofë se kuptove, edhe në 24-ën e kishte mundësi, 25-ën kishte mundësi të shërbete atë dheut. Dhe të shti, që fa ndodhë? Jo, se ka i gjotëni. Sepse nuk na lo këtu, se këtu se kupto prap halli që është këto që çajnë bythun edhe në për Facebook, se sa arrin të kuptojnë këtë pjesën tjetër. Kur fillon Mazani nga Gjermani, ti shko ke anglezi, po shko dhe ke serbi, po shko dhe ke greku, po hikën dhe ke amerikani, dhe hikën edhe ke bashkimi sovjetik në fund, jo shoku, po ti nuk je i gënjur mo. Pa ti je këtu, ti je pëdëist. Do më nuk je i djathë, zemra ime nuk je. Ti se paske bo nga hapë, ti e paske bo nga qefi, dhe paske veskë. Pra, dhe nga vetë zogu, mos ka bojnë ka qenë një moment që i është kërku diçka, në ato dhe ka thonë, jo, nuk veproj mo. Më kuptove, dhe më thënë kundra vëndit. Dhe kjo më ka bo shumë për shtypje. Pra, nga, le të themi, gjyshi im, një nga gjyshat, ka qenë i dënum në më të qëmë nga zogu, pra e shpori zogu nga Tirana, iku, kundërshtari zogut. Pra, dhe tek unë, kuptomes, kur rritesh, është zogu, por në qofë se ti do Shqiprin, arrit kuptosh që një zogu, pavarësi se qa moti kise për të shovës gjithë zogistat, është njoni më lahtar se tjetëri, të shti, se këta s'kanë lexuar si gjokë, të rrinë të shajtë komunizmin prap, nuk shohin se qa kanë ndërfat, nuk shohin se qa kanë ndërtu mbretëria angleze, ose qa kanë ndërtu mbretëria holandeze, ose qa kanë ndërtu mbretëria franceze, për këto thonë, qa na boni komunizmin, do më thonë, zogu i vreta, tishtë gjalla i këta vrizët pa, që drejgjë zhjeni. Se të kanë qenë gjithë shofera, lesha, ku di unë qa mutin kanë qenë aty. Edhe majnë vendë për zogista. Sepse ti zogist, ta mom, ose pak të nga ca gjëra që kam kapu nga i, është që ti të bish pra në vëndit tënë, qëfar mrekullie mund të këtë sjellin mbretëri diku, ato Dubai, tjetër, ti vazhdo që më boni mu komunitë. Përgjë sa mrapa i kalon zoti këta. Tu i ka braktis zoti.